pse nuk jepet leja nga Ministria e Kulturës për rikonstruksionin e shtëpisë së Adjet Fishtës? Kujt e japim lejen? Kujt e japni lejen? Po. Po, ka donator? Nuk është e vërtetë. Ka donator. Ma jepni ku e keni donatorin? Do t'i sjellun. Patjetër. Ka donator? Nuk është e vërtetë. Ka donator në Ministrinë e Kulturës? Ka donator. Ata themi një herë mirë se është abuzuar shumë me këtë. Jo, nuk është abuzuar. Në Ministrinë janë gjetur fondet, janë gjetur fondet, ministria nuk do, sepse ministria do patjetër të ketë një destinacion. Është pa vërtetë. Po nuk është pa vërtetë, pse nuk e doni? Është pa vërtetë, është tur zoti Skënderi që. Jo, fjalën tur marr për vetëm nuk ka. Atëherë ti kishe sjell këtu ato dokumenta. Po do i sjell nesër në Ministrinë zyrtarisht. Ka me kënaqësi më të madhe. Sigurisht që do i sjell. Edhe sinë edhe kërkesën për të ligjit se s'keni bërë asnjëherë kërkesë për të marrë draftet e ligjeve. Pra drejtorisë suaj juridike e ka kërkuar zonja ministre, po kjo është çështje Ma gjeni kërkesën dhe unë nesër dal publikisht dhe vëdi. Do të thotë nëse ekzistojnë fondet për shtëpinë e Fishtës. E pra ta sqaroj problem. Ka ardhur një email në adresën time personale nga një zotëri, të cilit i kam kthyer përgjigje personalisht dhe i kam thënë jeni i mirëpritur na dërgoni projektin dhe ky projekt nuk ka ardhur ndonjëherë, ndërkohë unë dëgjoj nëpër media që ky projekt është dorëzuar. Ju e keni një projekt të kësaj në imagjinën e zonjës ministre. Dhe ndërkohë e vërteta e historisë së shtëpisë së Fishtës që në fakt nuk është tamam shtëpia e Fishtës, është si vjen. Atëherë, kjo shtëpi, në të cilën Fishta ka kaluar një pjesë të jetës së tij, dhe që ka disa pronar të tjerë që janë ende sot pronar privat të asaj banese, ka pasur një interes nga Ministria e Kulturës, zoti Skënderi mund të më ndihmoj diku në vitet 2008, ndoshta 2008, në mos gabojmë, për të bërë ndoshta një restaurim, për ta kthyer në muze. Ka pas një kontestim shumë të madh nga pronarët, sepse pikërisht nuk bie i dakord. Ata janë pronarë dhe njërën nga dhomat e asaj shtëpie ka banuar për një farë periudhe Fishta, dhe kjo e bën interesante sepse e ka kaluar, por as ka lindur aty ku në fakt Fishta ka lindur, sot nuk ekziston më, për fat të keq ajo në vitin 94 është rrafshuar dhe aty ndodhet vetëm një objekt dhe unë e gjej shumë më interesi aty ku ai vërtet ka lindur të mund të ndërtoj për shembull një memorial dhe më duket një projekt që pse jo mund të zhvillohi, ndërsa në atë që quhet gabimisht shtëpia e Fishtës është një shtëpi ku ai ka kaluar një pjesë të jetës së tij, ku pronarët legjitim janë aty. Marrëdhënia me ta është shumë e vështirë, edhe ne zëvendës ministri i kulturës disa herë ka tentuar edhe t'i ndihmojë, nuk kanë letra të sakta të regjistrimit të pronësisë. Ata nuk duan që të ribëjnë atë shtëpi, duan të ndërtojnë. Më thjesht duan një marrëveshje, ata kanë një marrëveshje me ministrin. E pra kjo marrëveshje e cila as në vitin 2008 nuk arriti të kryej, vazhdon të jetë e vështirë dhe nuk mundet të bëhet një investim a priori në një objekt i cili në vetvete, përveç faktit që aty ka jetuar Fishta një periudhë të jetës së tij, nuk paraqet ndonjë interes të veçantë arkitektonik. Ndërkohë që ne jemi shumë të mirëpritur për çdo lloj fondi dhe projekti tjetër. Okay. Kjo është e vërteta dhe është shumë e thjeshtë